Horoskopi ditor, data 26 qershor 2024, ju njohem me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenjat zodiakale. Abononi në Publialp. Shenja e parë zodiakale, Dashi. Gjetja e shtëpisë së ëndrave është një mundësi shumë e afërt, nëse keni kohë të kërkoni, por pa fat, shikoni një shtëpi pranë një liçeni apo deti. Një afër bujar do t'ju japë një pjesë trashëgimie familjare që e bën zemrën tuaj të lumtur, duke e përdorur si një strategji të bukur për të ecur përpara. Demi. Zgjerimi i rrethit social shoqëror do të sjellë shumë benefite personalisht por dhe profesionalisht. Sigurohuni që të merrni pjesë në mbledhje të caktuara të cilat do të jenë të dobishme për integritetin tuaj të së bashku. Binjakët. Puna me një mentor të Zotit do të jetë shumë e përmirësueshme për aftësitë tuaja kreative, por mos hezitoni të paguani një ekspert të tillë, sepse përvoja e tij do t'ju vlerësojë akoma dhe më shumë dhe do të jetë e vlefshme edhe për të ardhmen tuaj. Bëni kujdes me paratë. Gaforia, është një kohë e mirë për të ndërmarrë një risk financiar, kreativ ose romantik, ku do të jeti momenti i mirë që mos të lodheni me veten tuaj, por të keni momente relaksi, sepse do keni produktivitet mjaftueshëm. Luani, rrëfejeni një sekret një miku të besuar dhe nuk ka rëndësi nëse doni të ndryshoni punë, të nisni një projekt të ri apo dhe të ndërprisni një vesë shumë të keq. E rëndësishme është të lini hapur zemrën dikujt që dëshiron t'ju dëgjojë. Virgjëresha, dëgjoni me kujdes këshillën e një personi të dashur, mund të tundoheni për të ndjekur sugjerimin e tij jo praktik, por do të bëni një gabim. Besojeni në inteligjencën së tij dhe nëse ai mendon se punoni shumë, bindeni që keni kohë për çdo gjë. Peshorja, tregoni realist rreth asaj që bëni për të përmbushur një qëllim, punësimi një miku pa përvojë do të jetë shumë e rrezikshme për punën tuaj dhe duhet jeni të kujdesshëm. Vjoj me shenjën e akrepit. Bërja e një feste në fundjavë do duhet të jetë prioriteti juaj dhe keni punuar shumë për këtë ditë, por keni patur dhe një rutinë të mërzitshme, kështu që ndryshoni rutinën tuaj duke kaluar momente alegrie me miqtë tuaj. Shigjetari, do të ndjeni një tërheqje intensive ndaj një të sapo ardhurë misterioz në ambientin tuaj të punës dhe ky person mund të nxjisë pasione të fuqishme, e kështu që nuk refuzohet asgjë. Bricjapi, mos keni turp të shprehni dëshirat tuaja, një admirues i vëmendshëm ndaj jush do të ishte i kënaqur të plotësonte të gjithë tekat dhe nëse jeni single, kërkojeni për të dalë dikujt që pëlqeni. Propozoni një shëtitje të bukur në një vend të relaksueshëm. Ujori. Nëse keni probleme rrjedhjet e parave, bëni një donacion të vogël pamirësie sepse gjithmonë ka njerëz që janë më keq se ty. Duke kujtuar veten për këtë, do të ndiheni më të sigurt me gjendjen tuaj financiare dhe universi ka për të shpërblyer çdo gjë. Peshqit, një takim romantik ju bën sikur ndiheni doshta sikur jeni në ajër dhe ndiheni gati për të shkëmbyer vërejtje me dikë i cili ka pulsin tuaj dhe e mban atë në dorë duke rrahur fort. Pavarësisht nëse jeni single ose në marrëdhënie, do ta shihni shumë dashurinë që ju rrethon dhe do të jetë gjëja më e mirë që do të bëni gjatë gjithë kësaj dite.